Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve në Radio Televizionin e Kosovës. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, ditë më parë ka takuar liderët të përfaqësuesit e partive politike lidhur me konsultimin e përbashkët për caktimin e datës së zgjedhjeve të përgjithshme në vend. RTK-jo zyrtarisht mëson që dy shkurti është data që kryetari i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti ja ka propozuar presidentes Vjosa Osmani për mbajtjen e zgjedhjeve. Ndryshe edhe tri partit opozitare kanë dhënë datën e preferuar për mbajtjen e zgjedhjeve të përgjithshme, që është 26 janari i vitit 2025. Ndërko pas një konferencë për media, deputetja lëvizjes vetëvendosje Arjeta Fejza nuk e konfirmoj datën edhe nga kjo parti, me gjithat deklaroj se ka ndërzuar një propozim për zgjedhje, por si pasaj, cila do datë të vendosët për vetëvendosjen është e pranueshme. Kërkuar një propozim, mirë po, ne mendojmë se cila do datë e cila vendoset nga presidentja është e pranueshme, sepse edhe kur opozita insistonte me ngulmë që të kishte zgjedhje, ne ju thamë që të shkojmë në zgjedhje, por ata u zbrapsën. Prandaj në këtë linjë, pra po them që cila datë që caktohet nga presidentja për neve është e pranueshme dhe e përshtatshme. Data që ju keni propozuar për mbajtjen e zgjedhjeve. Ky është një propozim që ne e kemi bërë tek presidentja, arsyeja pse unë mendoj që nuk po e konfirmoj nëse është dy shkurti apo jo, është vetëm për faktin se për neve vërtet ne kemi bërë obligimin tonë si parti, mirë po presim që të përcaktohet data sepse besojmë që pavarësisht se cila është data, rezultati i zgjedhjeve dihet. Kimit Evropian Petër Stano e ka paralajmëruar Kosovën se rrezikon të mbetet e vetme dhe mbrapa nëse nuk i dëgjon miqtë dhe aleatët e vet, pas veprimeve të saj së voni në veriun e vendit me shumicë serbe. Stano ka deklaruar se nuk ka asgjë për të thënë për këtë temë të rihapjes së urës, por u rikujton të gjithë atyre të cilët kanë problem të dëgjojnë dhe kuptojnë se të gjithë miqtë dhe aleatët e Kosovës, BE, SHBA, NATO dhe Britania e Madhe, kanë thënë qartë dhe pamëdyshje se është në interes të Kosovës të dëgjojnë miqtë dhe aleatët, ndryshe rrezikohet që të mbetet e vetmuar dhe prapa. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë është marrë vendim për vazhdimin e masës së paraburgimit për Hashim Thaçin dhe Kadri Veselin. Kjo masë ndaj tyre është vazhduar në përmjet dy vendimeve të ndara nga kryetari i trupit gjykues Charles Smith III. Ndërkaq që dhomat e specializuara të Kosovës me Selin në Hagë javën tjetër i kthehen punës me tri seanca. Për muajin gusht, specialja ka para partë mbaj 7 seanca në rastin gjyqësor ndaj udhëheqësve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakup Krasniqi e Recep Selime. Kryeministri Albin Kurti dhe Ministrja Drejtësisë Albulena Haxhiu kanë marrë pjesë në përurimin e objektit të ri të gjykatës themelore në Gjakov. Kurti me këtë rast ka thënë se kjo gjykatë do të jetë shtyllë e rëndësishme e drejtësisë, jo vetëm në këtë qytet, por në tërë Kosovën. Ndodhemi këtu në hollin pranues të ndërtesës së re të gjykatës themelore të Gjakovës, e cila i ka dhe dy deg në Rahovec edhe në Malishev, është shtëpi për gjithsej 31 gjyqtar, prej të cilëve 18 janë këtu në Gjakov dhe ndodhet në të njëjtën rrugë, në të cilën është edhe policia edhe prokuroria, duke paraqitur kështu një shtyllë të rëndësishme e të vlefshme të shtetit të së drejtës dhe shtetëndërtimit demokratik të Republikës së Kosovës. Bashkë me Ministrin e Drejtësisë, u mirëpritëm nga kryetari Nikol Komoni, i cili me këtë rast na paraqiti hapësirat e reja, të cilat janë të lidhura me ngrohtorin e qytetit, pastaj kanë klimatizim qendror dhe ku secili prej 18 gjyqtarëve e ka zyrën e vet të veçantë, ndërkaq dy bashkëpunëtorë profesionist e kanë një zyrë. Në informacioneve, grupi parlamentar i Lëvizjes vetëvendosje ka mbajtur konferencë për media, ku ka folur për subvencionimin e teksteve shkollore për nxënësit kosovar. Arjeta Fejza, deputete e vetëvendosjes, ka deklaruar se për herë të parë furnizimi i teksteve shkollore po bëhet pa ndërmjetësimin e grupeve të interesit të opozitës, si pasaj kjo po i pengon. Ndërkaq që deputeti Armen Muja tha se për vitin shkollor 2024-2025 do të përfitojnë rreth 212.000 nxënës dhe për këtë janë dar 13 milion euro që të mbulojnë të gjitha kërkesat për subvencionimin e teksteve shkollore.
Si në vitin e kaluar, ashtu edhe si vjet, fëmijët janë pajisur e po pajisen me tekste shkollore. Dallimi vetëm qëndron se kjo po bëhet pa ndërmjetësimin e grupeve të interesit, e pikërisht mendoj se këtu qëndron halli i vërtet i opozitës. Librat nuk po shërbejnë për bërë biznesin në të kaluarën, sepse ky nuk është qëllimi i tyre. E për më tepër, jemi të lumtur që të gjithë nxënësit e Republikës së Kosovës nga klasa e parë deri në klasën e 9 do të pajisen me tekste të reja dhe me materiale mësimore. Ekziston një insistim i vazhdueshëm nga opozita që gënjej me shifrat e shpenzimeve për tekste shkollore. Dhe kjo fillon më bë paksa edhe e frikshme. Në rast se të dhënat merren zyrtarisht nga thesari dhe thuhet që në vitin 2023 janë shpenzuar 5.7 milion euro për tekste shkollore, cili është insistimi që vazhdimisht para medjave në studio televizive të gënjehet se po shpenzonim 10 milion apo 20 milion. Zyrtarisht nga thesari në vitin 2023, këto janë shifrat të qasshme edhe për ju, edhe ish dashme qenë të qatëshme edhe për ju, janë shpenzuar 5.7 milion euro për tekste shkollore. Policia Kosovës ka bërë të ditur se gjatë 24 orëve janë regjistruar 111 aksidente, 2 prej tyre me fatalitet, 44 me lëndime, ndërka 65 me dëme materiale. Policia gjithashtu njofton se gjatë periudës së njëjtë janë shqiptuar mbi 2000 gjoba në trafik. Në raportin e saj 24 orësh, policia njofton se janë arrestuar 28 persona për vepra të ndryshme penale, 19 janë dërguar në mbajtje. Negociatat për anëfushim në Gaza pritot të rifilojnë, ndërka që Izraeli urdhëroi evakuime të reja me konfliktet që kanë vazhduar edhe në bregun perëndimor. Negociatorët do të takohen sërish në Katar të premtën për të kërkuar një marrëveshje anëfushimi në Gaza që do të mund të ndihmonte në shmangjen e përshkallëzimit rajonal, të jap të fund një lufte që ka vrarë 10 mijëra palestinez dhe lirimin e pengjeve izraelite të mbajtura nga Hamasi. Rondi i fundit i bisedimeve mes Izraelit dhe ndërmjetësuesve filloi të ejtën dhe pritej të rifillonte të premten. Ndërmjetësuesit thanë se po informojnë grupin militant palestinez Hamas, i cili nuk po merr pjesë drejt për drejt në bisedime, por po informohet për zhvillimet. Kjo është punë etike, pengesat e mbetura mund të kapërcehen dhe ne duhet ta mbyllim këtë proces, u ka thënë gazetarëve në shtëpinë e bardhë zëdhënësi i sigurisë kombëtare John Kirby. Bisedimet deri më tani kanë dështuar për të kapërcyer ndarjet themelore me Izraelin që thotë se paqja do të jetë e mundur vetëm nëse Hamasi shkatërrohet dhe ky i fundit që thotë se do të pranojë vetëm një armpushim të përhershëm dhe jo të përkohshëm. Gjatë natës, forcat izraelite goditën objektiva në Gazën e vogël të mbushur me njerëz dhe lëshuan urdhra të ri që njerëzit të largoheshin nga zonat që i kishte caktuar më parë si zona të sigurta civile, duke u lëduar se Hamasi i kishte përdorur ata për të gjuajtur me mortaja dhe raketa ndaj Izraelit. Në një deklaratë ajtën vonë, antari i byros politike të Hamasit, Hossam Badran, tha se operacionet e vazhdueshme të Izraelit ishin pengesë për të arritur një armpushim. Ndërkohë, në një fshat në veri të bregut perëndimor gjatë natës, një palestinez u qellua për vdekje ndërsa 10 kolon izraelit sulmuan, duke u vënë flakën shtëpive dhe makinave, thonë zyrtarët palestinez. Ministria Palestineze e Shëndetësisë e ka dënuar aktin duke i quajtur terrorizëm i organizuar shtetëror, kurse ushtria izraelite thotë se po shqyrton raportet e asaj që ka ndodhur. Ky është i fundit në serinë e sulmeve nga kolonat ekstremist hebrej në fshatrat palestineze të bregut perëndimor, ku ka pasur një rritje të dhunës që nga sulmi vdekjeprurës i Hamasit ndaj Izraelit më 7 tetor dhe lufta që pasoi në Gaza. Një ndihmës politik i Kremlinit ka pohuar Senato dhe perëndimi ishën të përfshirë drejt për drejt në planifikimin e sulmit të Ukrainës në rajonin e Kurskut të Rusisë. Duke folur për gazetën Izvestia, ndihmës i Kremlinit Nikolaj Patrushev tha se deklarata e SBA që thonë se nuk ishin të përfshirë ishin të pavërteta, raporton agjencia e lajmeve Reuters. Shtëpia e bardhë thot se Ukraina nuk dha njoftim paraprak për ndërhyrjen e saj dhe se Washingtoni nuk ishte asnjë përfshirje. Ndërku Ukraina ka ngritur një zyrë ushtarake brenda Rusis, e cila thot se do të plëtësoj nevojat imediate të popullsis në zonë.
Ukraina po vazhdon të rrit prezencën e saj në rajonin Kursk të Rusis. Forcat e saj kanë kaluar në provincën Fqinje, Belgorod dhe një vend kalimi madh lumi në veri është shkatruar. Por në ditën e 11 ofenzivës së saj të ashpër, përparimi në mënyrë të pashmangshme po fillon të ngadalsohet për ballë taktikave të njohura ruse. Zyrtarët e lartë perëndimor kanë thënë për CNN se Rusia po ridislokon mijëra trupa në përpjekje për të frenuar valën e Ukrainës. Shumica mendohet se janë rekrutë të patrajnuar nga pjesë të tjera të vendit. Ndërsa disa brigada po lëvizin nga linjat e frontit të Ukrainës, përparimet e tyre atje ende nuk janë ngadalësuar. Lëvizja Ukrainës brenda territorit rus ka kapur në befasi liderët rus dhe me sa duket perëndimor. Presidenti Amerikan Biden është përpjekur vazhdimisht të fuqizoj Kievin për të zbrapsur pushtimin e Rusis pa rrezikuar një përshkallëzim Amerikan me Moskën. Dërsa presidenti Putin është përpjekur gjithmonë ta portretizoj konfliktin si një luftë midis Rusis dhe perëndimit, Biden është përpjekur të vendos kufi të qartë në politikën e SBA-s për të zbutur atë narrativ. Por sulmi Ukrainës në Kursk, ndërhyrja më e madhe e befasishme në Rusi nga një ushtri e huaj që nga lufta e dytë botërore, sipas analistëve ushtarak, ka ngritur një sër pyetjesh urgjente për shtëpinë e bardhë. Të ndëruar shikues, ishte kjo të raportet edicion të lajmeve. Faleminderit për vëmendjen. Mirupafshim. We'll be right back.